Zojës shpis i paska ardhë puna me kqyrë për vrimë çelësit. Qi ke mirë, shpi teme mos e ço kryt, se unë ta uli menjëherë. Ti mu ma ul kryt a? Mas pari do të më ardhë marre qatij djalit tënd që më ka prit në këtë shpi. Me zor si ju kum ardhë unë këtu. Kini ardhë bashkë me atë vllavin tan e kini lypë dorën te baba jem. Edhe atë me tana të mirat, me ari, me dimija e me krejt senet. Hiq mos u bon marak, se krejt gatshme i ki. Qysh? Qysh të gatshme? Ke shku ke ble pa mua? Jo, moj, krejt i ki prej nusërisë Venerës, ish grus burrit tënd. Ngo këtu çka jam tu t'thanë. Veç edhe një herë e përmen atë emër në këtë shpi, me qëto dy dur, shpirtin ta marr.